Sot po e la këtë shtëpi. Këtë derë ku u rrita, ku qesha, ku qava, por po e marrë me vete çdo kujtim, çdo fjalë, çdo përqafim dhe çdo dashuri që më dhatë. Nan, me ty e kam atlet, sepse ty të pata nan, bab e shoqe. A munda me të përqaf 2 herë, edhe në vend babës? Sa do doja të ju shihja sot bashko ma. E kam dashur gjithmonë zemrën tuaj që gjithmonë më dha forcë. Nan, ti më mësove t'jem e fortë, më mësove të dua dhe të falë, më mësove se një grua mund të përballoj gjithçka kur ka dashurinë e familjes pas vetës. Bab, atje lart a më dëgjon? Sot për herë të dytë po të them lam të mirë. Sa plane i kemi ba bashk. Fustanin që do vishja ditën e dasmës e ti do mputhje në balë. Fjalët që do i thoj e dhëndrit tënd. E di që do ta donit njëri tjetrin shumë. Ti ishe mburoja ime, ai krahu ku gjithmonë ndihesha e sigurt. Edhe kur nuk i thoje shumë fjalë, dashurinë tënde e kam ndjerë në çdo cep temin. Sot, po largohem nga shtëpia jote pa qenë ti aty. E kjo, po ma djeg shpirtin. E nëse një ditë do t'jem një grua e mirë, një nanë e mirë, është sepse pas meje kam pasur 2 njerëz që më mësuan çfarë do të thotë dashuria e vërtet. Faleminderit që më dha jetë, që më rretet me sakrificë e dashuri, dhe në çdo hap të ri që do të bëj, zemra ime do të kthehet gjithmonë tek ju. Ju dua më shumë se çdo fjalë që mund të shkruaj, edhe kur dera e shtëpisë suaj të mbyllet, pas meje ta dini vetëm një gjë. Vajza juaj nuk po largohet, vetëm po rritet me gjithçka që ju i thatë. Nga Erdonita. Qavi shumë. Më të dridh. Edhe në universita edhe... Shumë vargjet mira, shumë emocionuese për i men. Shumë mire lexove, faleminderit shumë. Ta kisha lexuan, besëm që në gjysë te kisha lënë. Janë fjalë që i kum shkruaj më thonë as 10 minuta, kanë janë menoj që kur shkruajmë për prend, kur shkruajmë për sakrifica që secili prend, me njohje për secilin prend, për një me nuk duhen shumë gjatë edhe momente shumë për me mendu se që ka me shkru, se vetë ju të vinë, leja ma për neve që shkrujme dhe jemi pojete. Faleminderit shumë për një me që e lexove ke shumë knatësi, edhe po, respekte për gjithë prend edhe për gjithë ata prend që me të mirat, me të këqijat, me sakrificat, me vështirësit, patën, s'patën, një ditë po, një ditë jo, kur s'thanë jo, s'po mujna, po na kanë rrit, qysh na kanë rrit, edhe patjetër që vlerësimi më i madh i secilit fëmijë është mirënjohja ndaj secilit prend.